si që ju njoftuam edhe më herët, se brënda 24 orëve duhet të largohen nga vëndi ynë. Gazetari Osman Stafa ndodhet prangë sa e ambasade në këto momente dhe do të lidhemi njërë me ta. Përshëndetje Osman, cilë arë situata që mbizot rona të? Përshëndetje Ola, atër vetëm pak orë pasi kryeministri i vendit Edi Rama publikoi vendimin e qeverisë shqiptare për dëbimin e të gjithë diplomatëve dhe personelit që ndodhen në ambasadën e Iranit, situata nga jo se çfarë unë kam vëzhguar është e qetë, nuk ka shumë lëvizje përveç se janë punonjës policisë së shtetit, pra janë dy që kam identifikuar unë, të cilët janë standard, pra nuk është se kanë lidhje me përforcime të shtuar, duke qenë se detyra e tyre si në çdo ambasadë, pra është që të qëndrojnë jashtë ambasadave pra për ruajtjen e sigurisë. Sa kaq ditë e sotme mund të them që ka qenë ambasadori amerikane e zonja Yuri Kim, ajo e cila ka qenë në kryeministri ditën e sotme dhe më pas kryeministri Edi Rama ka dalë me vendimin pra për të përjashtuar, për të dhënë ultimatumin dhe për të dëbuar të gjithë personelin e ambasadës iraniane në Shqipëri, duke e lidhur të gjithë këtë vendim me sulmin që sipas kryeministrit të vendit, pas hetimeve të kryera, pas sulmit kibernetik ushtruar ndaj sistemeve online qeveritare që ndron Irani dhe përpasoj është marrë një vendim i tillë. Ndërkohë, teksa ju raportoni, mund të na ndihmoj operatorit të shohim edhe ne ç'ndodh brenda ambasadës? Pamjet për janë depra? Atëherë ne do të mundohemi që me operatorin ton Klodian Shena të japim një panoramim të situatës, por që ne jemi jashtë mureve rrethues të ambasadës dhe nuk është se ka shumë mundësi të kuptojmë se çfarë ndodh brenda ambasadës iraniane, por nga jo se çfarë un kam vëzhguar, nuk është se ka shumë lëvizje ditën e sotme edhe pas vendimit që është marrë nga qeveria shqiptare për dëbimin e gjithë personelit të ambasadës, pra që siç e thash dhe siç është deklaruar dhe nga kryeministri i vendit lidhet me përgjegjësi direkte të sulmit kibernetik bërë ndaj sistemeve qeveritare, pra duke paralizuar ato për ditë të tëre dhe po ashtu duke vjedhur të dhëna që lidhen pra me shtetin shqiptar. Nga ana tjetër, Ola, unë duhet të bëj një përmbledhje të gjithë situatës, pra situatës e marrëdhënieve të Shqipërisë me Iranin, ku duhet të thënë dhe duhet theksuar që situata problematike, pra acarimi marrëdhënieve mes dy vendeve lindi që në kohën e ish kryeministrit Sali Berisha, pra kur në qeveri ishte Partia Demokratike, në momentin kur qeveria atëhershme pranoi që në Shqipëri të alokoheshin mujahedinët, pra gjithë cilën për një vënd si Irani ishte e papranueshme dhe në atë moment filloi acarimi marrëdhënieve mes dy vendeve. Për të ardhur në vitin 2018, ku duhet kujtoj ngjarjen kur dy shtetas iranian të cilët ishin këtu në rolin e gazetarit u duhet deklarua se në ditën e Sultan Nevruzit, kur po festohej atë ditë, pra ishte dita Sultan Nevruzit, dy shtetas iranian u arrestuan nga policia shqiptare me akuzën se do të kryenin sulme ndaj pra bektashinve. Sa kaq, vetëm pak muaj më vonë ishte po ashtu qeveria shqiptare e cila dëboj ambasadorin e Iranit në Shqipëri dhe që prej asaj kohë, pra që prej vitit 2018 deri në vitin 2022, Irani nuk ka sjell dhe nuk ka emëruar asnjë ambasador tjetër në Shqipëri. Ndërkaq, duhet kujtoj dhe rastet e kohëve të fundit, kur gjithashtu si pas organeve ligjzbatuese, pra pas policisë shtetit dhe po ashtu dhe organeve të tjera, u kërkua që samiti i cili zhvillohet nga mujahedinët, që do të zhvillohet në Manc, pra ku edhe është vendodhja mujahedinëve, të anullohej për shkak se kishte të dhëna se mund kishte sulme terroriste nga Irani. Po ashtu duhet theksojmë se kohët e fundit qeveria shqiptare edhe përpara këtij vendimi, pra i ka qenë vetë kryeministri Rama i cili ka deklaruar se nga hetimet e kryera, jo vetëm nga pra le të themi Shqipëria, por edhe nga partnerët ndërkombëtar, del që pas këtij sulmi kibernetik i cili ishte ndër më të mëdhej që ka përjetuar Shqipëria ndonjëherë, pra sulm kibernetik, ka qenë Irani e përpasoi gjithë personeli kësaj ambasade dhe 7 ditë e 2 diplomatët të cilët janë me status aktiv në Shqipëri do duhet që të kthehen në Iran e përpasoi marrëdhënie diplomatike mes Shqipërisë dhe Iranit, tashmë janë të ndërprera plotësisht.
E qartë, dakor, faleminderit Osman për informacionet e përcjella në studio.